Për shëndetje, jemi sërish bashkë sot me Dr.Manikën për të folur për virozat stinore. Stina e dimrit në ka sjell një shtim të rasteve të virozave për shumë shkaqe dhe ne sot kemi përzgjedhur që të kemi bashkë me ne një mjeke që ashtu si që premtuam në takimin e kaluar, ka në bazë të punës së saj humanizmin dhe shërbimi sa më mirë të pacientve. Pacientet e doktoreshës janë pacientë të vegjël, ne lam surprizë se kush do të jetë mjekja që do të flasë sot me ne, është mjekë pediatre, pneumoalergologe, doktoreshë shkencave, doktoreshë Sonila Boriçi. Mirë mbrëma, doktoresha. Përshëndetje. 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 Që jemi bashkë sot në këtë tavolinë trumbullake me dy kolege të nderuara, dy mjekesha, dy doktoresha të nderuara. Kënaqësia është e jona, po, madje. Faleminderit Sonila që pranove ftesën. Në fakt dimri fillon but, por pastaj në kulmin e tij si çdo vit, për duhet theksuar, fillojnë edhe sëmundjet e fëmijëve, edhe të të rriturve, po sigurisht fëmijët janë ata më të prekshmit, ata që na dhembin më shumë. Dhe ju jeni përditë në stacionin e parë, si të thuash, në këtë stinë ku prindrit vinë të panikosur për një temperaturë të paktën, sepse fëmia në shumicën e rasteve nuk ankon, nuk di të shprehet, nuk di të tregoj se çfarë ai përjeton. Ndryshe nga i rrituri që ne të gjithë kalojmë situata të tilla dhe ju themi që po më vjen gripi, sepse diçka në fyt më ngacmon, apo syt më djegin e të tjera. Keni pasur, besoj, raste këto ditë shumë dhe dita fillon e ngarkuar dhe nuk mbyllet fare. Po, është e vërtet, nuk është diçka e re, është e përvicë me kjo histori pak a shumë, me fillimin e vjeshtës, fillon dhe episodi virozave respiratore, të cilat arrin kulmin e tyre në muajt e dimrit, dhe pikrisht muaj janar shënon dhe kulminacionin e këtyre infeksioneve. Fillimisht, fillimi i jetës kolektive dhe ulja temperaturave janë ato shkaktarët kryesor të cilët shërbejnë për shpërndarjen e viruseve dhe për hapjen e tyre në popullat. Me fillimin e vjeshtës është VRS-ja ose virusi respirator sincicial, ai që ka rolin kryesor, si të thuash, dirigjenti ose shkaku kryesor i prezantimeve të dvegjëlve, ndërsa në periudhën e dimrit, siç jemi tani, vendin e parë merr virusi gripit, i cili është në popullat tashmë. Gjithë familjet pothuajse janë të prekura dhe është interesant fakti se kur prezentohen, domethënë sigurisht që sjellin fëmijën, por referojnë që gjithë familjarët kanë simptoma pak a shumë të gripit. Tek fëmijët infektuar nga virusi gripit, temperatura e lartë është elementi kryesor. Gjithmonë është temperatura, Sonila? Sa i përket gripit ka karakteristik temperaturën e lartë. Jo të gjithë, por 70-80% të rasteve prezentojnë në temperaturë të lartë. Pastaj varet edhe nga serotipi gripit, sepse ka disa lloj serotipe në popullat, dhe momentalisht nga tamponet e bëra kanë rezultuar që ka dhe virusa influenca A dhe influenca B. Pra, për momentin janë qarkullim të dyja, plus viruset e tjera që i kemi gjithmonë permanente si VRS-ja, pra influenca, COVID. Nuk është se ndryshojnë shumë nga njëri tjetri në prezantim të paktën, apo ka do ndalemi dhe të trajtimi, po të paraqitja nuk ka dallim nëse është A apo është B, është jo. H1N1 apo serotipe të tjera. Virusi gripit me viruset e tjera si RSV-ja kanë diferenca, kanë ndryshime, sepse në fëmijët infektuar me RSV ose virusin respirator sincicial nuk predominon temperatura, mund mos kenë fare temperaturë, por predominojnë simptomat respiratore. Ndërsa në fëmijët infektuar me grip ose me influenca predominon temperatura dhe pastaj sigurisht shoqëruar me dhimbje fyti, dhimbje kyçes, dhimbje koke, lodhje, dobësi, dhimbje muskujsh. Nuk mund ta dallojmë klinikisht një virus A ose B dhe nuk ka ndonjë rëndësi klinike në fakt. Ka më shumë rëndësi epidemiologjike për të kuptuar se çfarë qarkullon në popullat. Për prindin pastaj ka rëndësi prognoza, komplikacione dhe shkaqet e tjera çfarë vjen mbrapa. Doja të pyesja për shkaqet. Pse në periudhën e dimrit ne kemi më shumë viroza se në sinën e verës? A ka ndikim të drejtë për drejtë vitamina D që ne marrim nga dielli apo vetëm shkaqet e mbylljes brënda, për shkak se dita është më e shkurtër, të qëndruarit brënda, tharja e ajrit, lagështia. Cilat janë arsyet që më shumë ka në dimër grip se sa në verë?
Atëherë, doktoresha, siç e keni vënë re edhe gjatë periudhës së pandemisë, mbyllja dhe largimi i distancimit social bëri që të mos kishim grip në popullat. Mm-hmm. Pra, kontakti është një mekanizëm jashtëzakonshëm për hapjet. Pra, kontaktet e ngushta, ambientet e mbyllura, sepse ka shumë prindur, për shembull, që thonë, nuk e çoj fëmijën në kopsht, e mbaj në shtëpi, e kam mbajtur mbyllur gjithë ditën. Por në fakt kjo nuk rekomandohet, mbyllja nuk është e shkruar asgjë kundi mbyllja. Përkundrazi, duhet dalin në ambiente të hapura. Sepse me vërtet kanë të qëndruar në shtëpi, por familjarë duke qenë aktiv në jetën e përditshme, ato dalin, mund të kontaktojnë me njerëz, mund të marrin ndonjë viroz, për cilat adultët mund të mos kenë simptoma, ama ato i transmetojnë në shtëpi dhe ja kalojnë të vegjëlve. Dhe sigurisht një virus i parëndësishëm për të rriturit është shumë i rëndësishëm për bebet e vogla, sidomos e më pak pastaj për fëmijët, por sidomos fëmijët deri në 5 vjeç janë më të rrezikuarit për të kapur dhe për të manifestuar. Sidomos të vitit parë, Sonila, të vitit parë do thosha janë ata më të zbuluarit nga patjetër. Për shkak se mund të generalizojnë edhe problematika më të rënda. Për shembull, ju momentalisht në shërbimin tuaj, në pavionin tuaj, cila është diagnoza apo fëmijët me cilën diagnozë janë të shtruar? Momentalisht kemi fëmijë të cilët janë të shtruar me bronkiolite, bronkiolite prek fëmijët e moshës 9-2 vjeç, por më të riskuarit, grupi më riskuar janë fëmijët 9-3 muajsh, pastaj vjen 9-1 vjeç dhe pastaj deri në 2 vjeç. Kemi të shtruar fëmijë me bronkiolite, të vegjlit, kemi fëmijë me bronkopneumoni, pneumoni, kanë fillu komplikacione bakteriale, dhe më tonë që ndollin bas infekcione virale. Që që i kemi mozaikun e plot, mund të themi, të patologjive të stinës. Duke e parë nga këndvështrimi i prindit, çfar mund të bëjë një prind nëse në familje ka një të smur? A vlejnë akoma ato kujdesjet që bënim dikur, aerosi ambientit, shtresat? Çfar mund të bëj, lagështia, aeri, si mund të shmanget aeri that, apo aeri kondicionuar, sa ndikim ka, si mund të arruaj një bebe nëse ka një të smur në shtëpi? Sigurisht që ato masat të cilat kanë ekzistuar prej kohësh, ato janë vazhdojnë të jenë cornerstone ose një gur themeli për të ruajtur parandalimit. I gjithë ideja është që duke qenë pafuqishëm ndaj viruseve, mjekësia dhe shkenca sot nuk ka një terapi specifike për këto. Ajo që ne kemi në dorë të bëjmë si kujdestar të shëndetit dhe t'ua transmetojmë dhe prindërve është ideja që ta parandalojmë infeksionin. Dhe cilat janë masat për parandalimin? Larja shpesht e duarve, evitimi ambienteve të mbyllura, evitimi kontakteve. Ne i themi shpesh prindërve dhe diçka që është e pamundur për to, besoj që është e paralizueshme. Sidomos bebet e vogla nën moshën 1 vjeç, mos i puthni fëmijët në dimër, sepse transmetoni një VRS. Ti mund të kesh një rrugë të parëndësishme, krejtësisht parëndësishme, por aty mund t'i rrezikoj jetën. Mund të bëj një bronkiolit rëndësishëm që mund të përfundojë edhe me dekurs fatal. Kështu që kontakti, higjiena, aerosia janë elementet esencial për parandalimin. Për të sqaruar më shumë edhe për audiencën të cilët nuk janë shumë të lidhur me mjekësin. Bronkioliti, se ne e filluam me terminologjin bronkiolit, është inflamacioni ose infeksioni, apo me fjalë të tjera, i bronkeve, i strukturave më të vogla, në fund të alveolaret, të mushkrisë, të themi. Bronkiola terminale. Kryet frymë shkëmbimi, por... Po e diskutonim në fakt edhe me Evisin edhe për një rast që këto ditë ishte një fëmijë vogël me laringit, mbas edhe laringiti meriton të njëjtën vëmendje apo atëherë se ne kaluam direkt te bronkioliti, por në po janë disa forma. Po, infeksionet virale kryesisht prezantohen me një runny nose, me hunte zona, me kongestion nazal, me rruf, me koll, mund të ketë laringite, mund të ketë faringite, otite, bronkite, trakeite, bronkopneumoni, kështu që dhe bronkiolite të vegjlit fare. Infeksionet respiratore kryesisht preferojnë traktin rrugët e sipërme, fillimisht, dhe shumica fëmijëve ato mund të lokalizojnë vetëm lart, dhe nuk kemi zbritje të infeksionit në rrugët e poshtme, por të pjesa më e vogël të vegjlit, të cilët nuk kanë imunitet, të cilët i kalojnë infeksionet për herë të parë, të cilët edhe qoftë edhe nga përmasat anatomike të rrugëve të frymarrjes, i çike dem dhe kongestion ëjtje atyre rrugëve i çon në një bllokim të rëndësishëm. Pikërisht prandaj vuajnë më shumë nga kjo formë e sëmundjes traktit. Prandaj bronkioliti prek vetëm të vegjlit, sa rrugën më të ngushtë, rrugët janë shumë ngushta, i çike dem. Sonila, gjithmonë jam bërë kurioze, mbas edhe nuk jam thelluar shumë. Fëmijët që ushqen me gji kanë
më pak mundësi të smurë nga bronkioliti, keni gjetur ndonjë lidhje të tillë apo jo, nuk yeah. ka ndonjë. Thjesht edhe për të promovuar apo për të thënë që mbase gjiri, nuk e di nëse ka vërtet statistika të mbështetura. Jo, apo i prek të gjithë një lloj, si ata që ushqen me gji ashtu dhe ata që ushqen me gjiri parandalon nëpërmjet gjirit, qumshit të gjirit, nëna transmetojnë imunitetin e fituar të tyre, pra që kanë kaluar nga infeksionet. Mirë po, duke qenë se VRS-ja ose virusi respirator sincicial është një virus i përvitshëm me cilin organizmi nuk ka memorie, kështu që nëna nuk arrin që transmetojë antikorpet tek bebi. Mm-hmm. Prandaj qumshi i gjirit nuk mjafton për të krijuar imunitet. Por raport me VRS-n, i cili në fakt më ka bërë përshtypje një artikull në korrik të këtij viti në revistën prestigjioze Guardian në Angli, dhe shkruhej me titra të mëdhej. Është një virus i cili nga i cili vdesin çdo vit me mijëra fëmijë, por për cilin nuk flitet asnjëherë. Edhe është pikërisht VRS-ja. Është një virus i cili në fakt i mbush pavionet tona. Domethënë në spital kryesisht fëmijët e vegjël shtrohen si pasojë infeksionit nga VRS-ja. Por deri tani shkenca ka qenë e papuqishme sepse nuk ka një terapi specifike, ka vetëm terapi simptomatike, ndjekjen dinamik dhe suportim qoftë me oksigjenoterapi, me hidratim, me aspirim sekrecioneve, asistencë sekondare ndaj infeksioneve sekondare, po jo një terapi specifike për bronkiolitin. Mirë do ishte të flisim pak për grupet që prek, grup moshat që prek më shumë VRS-ja dhe të gjithë virozat e kësaj stine dhe çfarë kategorish fëmish janë më të prekur? Sigurisht ato që kanë imunitetin më të ulur preken më lehtë, po cilët janë format që janë aktualisht më rënd në situatën tonë? Nga sa informacion ju keni, se duke qenë se punoni çdo ditë në spital, besoj informacioni është i plot, kështu që apo nuk ka bërë dalim fare? Jo, normalisht që grupet më të riskuara janë fëmijet të cilët kanë smundje kronike, fëmijet prematur, fëmijet të cilët vuajn nga imunodeficiencat, nga astmat ose nga kardiopatit. Këto janë grupe në risk të cilët duan një kujdes shumë të veçantë, sepse njëti virus për të njëjtët fëmijë, të njëjtës moshë, mund të shkaktojë probleme shumë të rëndësishme tek ato sesa tek fëmijët e shëndetshëm të lindur në term, të lindur, si më thon, në ditët e veta të planifikuara. Po ju, a keni raste tani të smur me smundje të tjera përveç ne gjithmonë keni viroza? Jo, të prekur me viroza, por dhe me një patologji fëmijë prematur apo fëmijë që ka një imunitet të ullur për shkak të një patologjie tjetër? Po, fëmijët të cilët janë prematur, zakonisht mund të kenë një histori të rëndësishme në periudhën neonatore, për cilët ato kanë qënë të intubuar, kanë marë asistencë në terapi intensive të neonatologjisë. Këto fëmijë mund të rrezikohen shumë nga VRS-ja. Her pas here ne kemi domethënë raste të tilla, të cilët sigurisht. Por tani janë raste të zakonshme, do thonë janë, është virus nën kontroll, do thonë është një situatë e pritshme, nuk ka asgjë të zakonshme, nuk ka gjë për tu trembur, do të thoja ka vend për kujdes, për informim, sepse prindi sa më informuar të jetë, sa më shumë të di rreth smundjes dhe sa më pak të dëgjojë rreth teorive konspirative, është shumë korrekt dhe më adekuat në asistencën. Më bashkëpunues në asistencën që jep fëmijës dhe në komunikimin gjithmonë me pediatrin e vet. Në mënyrë që të parandaloj. Sonila, kisha një pyetje lidhur me temperaturën, se në fakt temperatura është ajo që e bën gjendjen më dramatike. Na shkruajnë shpesh tani në komunikimin virtual për çdo detaj, sidomos edhe unë, edhe ti, edhe Sonila merrem edhe më falni doktorisë Evis, shoqja ime dashur, me cmur të rritur, por ne që merremi që jemi të dyja pediatre, fëmijët kanë më shumë dëshmëri dhe sidomos ata që vuajnë nga smundje kronike, sikurse ti dhe unë ndjek, ti me po drejtohem me ti me fëmijë me astm bronkiale apo fibrozë kistike dhe unë me drepanocitoz që është një anemi e lindur dhe që ka një deficit të rëndësishëm edhe imunitar që një virus edhe të zakonshëm e shumë fishon në organizmin e fëmijës duke shpërthyer një kaskadë ndodhish patologjike që mund të rezultojnë dhe fatale nëse nuk asistohen dhe bashkë kemi diskutuar për disa raste. Temperatura e frikshme, si duhet menaxhohet një fëmijë me një infekcion viral respirator në këtë rast?
Po, është e vërtet se një nga shkaqet kryesore të prezantimit të prindërve në repartet e pediatrisë ose tek pediatri përkatës është temperatura e lartë, prindrit vijnë të alarmuar, të friksuar, nuk po ulet temperatura. Unë kam një mesazh për gjithë që ja them pacientëve sa herë që në çdo vizitë që kontaktoj. Temperatura nuk është armik i organizmit. Temperatura është mik, temperatura është një mekanizëm mbrojtës. Temperatura e ka kriju natyra, ka kriju Zoti që të mbrojë ndaj agresorit. Kështu që qëllimi i uljes temperaturës nuk është në vetvete që të ulim temperaturën, nuk na intereson ta ulim. Na intereson që të sigurojmë mirëqenien e pacientit. Pra një temperaturë e lartë mund t'i japi lodhje, mund t'i japi dhimbje, mund t'i japi dobësi, mund t'i japi kputje, pikrisht për të përmirësuar këtë simptomatologji e cila agravon gjendjen e pacientit, ne rekomandojmë ulësit e temperaturës, të cilat mund të alternohen sipas protokolleve. Sigurisht që paracetamoli është linja e parë, e dyta është ibuprofeni, tek fëmijët sipas grup moshave, sipas peshës dhe karakteristikave të tyre mund të alternohen sigurisht pa lënë më njan dhe hidratimin, domethënë dhënien e lëngjeve. Por në vetvete temperatura nuk është një shenjë alarmi. Ka temperaturë të lartë do të thotë që organizmi po lufton agresorin ose infeksionin që ka hyrë në organizëm, kështu që nuk ka vend për panik. Është mesazh i bukur në fakt dhe i qelluar apo jo? Po, është, por kjo gjë duhet përthithe, duhet absorbohet nga prindrit që të arrin të menaxhojnë, sepse duke humbur atë kontrollin me idenë e temperaturës nuk po ulet temperatura, ato përfundojnë shumë shpesh në urgjenca. Mirë, po në repartet duke prit në rall, ato kontaktojnë me fëmijë të tjerë, me ralla që mund të kenë infeksione tjera, mund të shkëmbejnë, mund të marrin diçka tjetër. Gjë e cila mund të agravoj akoma më shumë, si më thënë, situatën e një pacienti gjatë infektuar. Kur duhet të vi prindi tek ju? Kur duhet ta sjell fëmin tek ju? Çfarë shenjash janë ato që përbëjnë alarm për ta sjell fëmin tek pavioni juaj? Se kontakti i parë është mjeku i familjes, mjeku pediatër në lagje. Kur duhet të vi mjeku, më falni, kur duhet vi prindi me fëmin në spital? Atëherë, normalisht, si pas sistemit referimit, pacientët i referohen mjekut të familjes, i cili ndjek, mjekut pediatër, dhe duhet jenë në kontakt vazhdimisht me atë. Spitali është vetëm për fëmijë të cilët ka nevojë për hospitalizim. Që do të thotë, për sa i përket probleme respiratore, në qoftë se një fëmijë ka hapësirësinë primarje, që nuk ushqehet, që fillon që është i përgjumur, që nuk reagon siç duhet, këto janë shenjat të cilat situata po përketësohet. Në këtë moment mund të jetë nevojshme një vlerësim nga specialisti dhe e dyta mund të jetë nevojshme ndoshta dhe hospitalizimi. Nëse kemi rënje të oksigjenit, nëse ai nuk merr asnjë lloj lëngu nga goja. Ushqyerja pra është një element i rëndësishëm. Ushqyerja është shumë e rëndësishme për fëmijët. Sa shkon zgjatja e këtyre shenjave? Domethënë duhet të vinë më një herë sa i shohin apo të presim pak? I bëj pyetje në fakt sikur jam unë pacienti për të kuptuar më mirë dhe prindët që na ndjekin. Po, për të orientuar se në fakt nuk ka një protokoll fiks që të themi sa orë duhet presi, sepse secili fëmijë sipas grup moshës që ka, sipas patologjisë që ka atë korsinë e vet që është shumë specifike, shumë speciale, është e personalizuar. Kështu që secili pacient tek ne ka individualitetin e vet edhe në raport me smundjen. Por prindi duhet jeti vëmendshëm, për shembull tek latantët, nëse ai nuk ka marrë, domethënë ka qëndruar gjatë 24 orëshit të fundit nuk ka pirë mirë, sigurisht që një fëmijë i smurë e redukton sasinë e ushqyerjes nga 100%. 70, 60, 50, po nëse thot nuk ka pirë fare, ne monitorojmë dhe diurezën, nuk ka urinuar, pra pampersi nuk është mbushur, tregon që ai po dehidrohet dhe bebet latante dehidrohen shumë shpejt. Qofse një rritur mund të suportoj, domethënë edhe një ditë dy pa ngrën, ndërsa tek latantët mund të precipitoj shumë shpejt situata. Sepse është uji ai që është masa kryesore e organizmit. Masa kryesore në atë grup mosh. Kështu që rekomandohet të ndiqet ushqyerja, hidratimi, sepse ushqyerja në vetvete uji është kryesori. Ku prindrit ankohet nuk po ushqehet. Po sigurisht që një fëmijë i smur nuk do ushqehet, sepse edhe ne kur jemi të smur nuk ushqehemi, por ama do rehidrohet, do marrë lëngje, sikur ujë të pi, ne jemi shumë të kënaqur. Mjafton që ai mos ketë nevojë që të marrë perfuzione dhe të sigurisht për pacientët kronik patjetër që nuk mund të pritet të themi 24 orë. Pacientët kronik gjithmonë duhet të drejtohen në spital në episode akute apo jo Sonila? Pacientët kronik përgjithsisht janë të instruktuar edhe pak a shumë e dinë atë dekursin e tyre dhe i kanë etapa të sqaruar nga mjekët me cilët ndiqen se çfarë do bëjnë, cili është hapi parë, dytë, tretë. Dhe në momentin kur ato nuk arrin që të përmirësojnë gjendjen e pacientit, pastaj sigurisht që drejtohen në spital.
për një konsult më specializuar dhe për një vlerësim, dhe më thënë, për ecurin. Për pacientet kronik ka një strategji tjetër, sepse ato kanë linjën e vetë të terapisë dhe ajo që është rëndësishme është kuptohet cili është shkaku që i nxori jashtë kontrollit. Pra, për shembull, nëse themi për një pacient me astëm, ne i kemi të instruktuar se çfarë do bëjnë në hapin e parë, të dytë, të tretë. Nëse masat që ato marrin në shtëpi nuk arrin që të sigurojnë mirëqenien e fëmijës, pastaj sigurisht që do drejtohen tek mjeku. Ndërsa pacient me fibrozë kistike, një infeksion viral i parëndësishëm të një fëmijë tjetër, të fëmijët me fibrozë kistike mund të ketë nevojë që të fillojë direkt antibiotikun, sepse ndryshe nga gjithë rastet e tjera të fëmijëve të cilët janë fëmijë normal që nuk e kanë këtë lloj problemi, një infeksion viral nuk trajtohet me antibiotik, te ky grup fëmijësh ato e kanë të domosdoshme fillimin herët mjekime që të parandalojnë agravimin e situatës. Por janë raste shumë specifike të cilat do të thoja përbëjnë për një grup të vogël të fëmijëve të cilët duhet i drejtohen në spitalit. Se në fakt Evisi, shumica e sëmundjeve pediatrike për fat të mirë, dhe kjo është ne jemi të përkëdhelur, janë të vetë kufizuara dhe janë atake akute të cilët kalojnë, ndryshe nga patologjitë të rriturve të cilët i përjetojnë më gjatë këtë smundje dhe edhe mund të komplikojnë. Të rriturit viroza stinore që është tani është komplikuar shumë shpesh me raste të bronkopneumonive, me perikardite, edema të këmbëve dhe trajtimi ka qenë në përgjithësi hospitalizimi. Po. E njëta gjë besoj ndodhe edhe në spitalin pediatrik. Gripi apo virozat stinore, problematike kanë ndërlikimet, komplikacionet e smundjes, më shumë se çka kanë shkaqet vazë të virozës. Se viroza mendoj që kalon brenda një 5 ditësh në një fëmijë normal me imunitet të ruajtur, nuk kemi pse të bëhemi merak se po kalon një gjendje virusale, do ta kaloj si çdo lloj apo jo, doktoresha, si çdo lloj patologjie tjetër që është e përkohshme. Pastaj kur vijnë shenjat e alarmit, të cilat doktoresha na i përmendi shumë mirë ne, atëherë po duhet të drejtohemi tek mjeku specialist. Po. Është vërtet që gripi kalon shumë komplikacione dhe ajo për cilën ne friksohemi gripit është pikërisht komplikacionet që ai mund t'i japë. Tek fëmijët prezantojnë me otite kryesisht, me bronkite, me bronkopneumoni, apo dhe me pneumoni, me pleuropneumoni, pastaj në format më të agravuar atyre. Ku duhet jenë alert prindrit në momentin e gripit? Një situatë gripale me temperaturë, me dhimbje fyti, hidratimin, përdorimin e antipiretikëve, aerosje, ndaljen ambientet hapura dhe jo mungesën, do të thënë evitimin e njerëzve ose kontakteve të tepërta. Ma kondicionuar, i thatë. Lagështimi, pra, lagështimi ajrit. Lagështimi ajrit. Dhe pjesa tjetër pastaj është që duhet, okay, gripi do bëj ditë të veta, temperatura do bëj ditë të veta, ciklin e vet, por nëse ne shohim që ka një tendencë në rënje, duket që simptomat po stabilizohen, po përmirësohen dhe kemi një rikthim të simptomave, atëherë ky është një moment alerti për prindin që normalisht duhet ta vlerësojë mjeku. Sepse ky mund të jetë një moment i fillimit të komplikacioneve. Gripi ul imunitetin dhe bakteret që normalisht jetojnë organizëm kthehen patogjene dhe mund të sulmojnë organizëm. Mund të japin infeksione të rëndësishme që mund të jenë dhe është kolla një element i rëndësishëm që duhet të konsideruar apo kolla është edhe ajo sikurse temperatura një element mbrojtës në fakt ose të themi një çlirim i virusit. Sa kohë do të quhet normale një fëmijë me koll dhe që ka koll, virus? Është e vërtet që temperatura është e para, kolla është e dyta, nga shkaqet për cilat prindrit paraqiten tek mjeku. Edhe kolla si temperatura në fakt është mekanizëm mbrojtës i organizëm. Pra organizmi tenton që të eliminojë atë gjë të cilën e ka hyrë, domethënë organizëm, nëpërmjet mekanizmave mbrojtës saj, nëpërmjet sinjaleve dhe receptorëve. Dhe qëllimi i trajtimit të kollës nuk është që të frenojmë kollën. Kolla është normale në një infeksion viral. Ajo që mbën përshtypje kohë të fundit dhe ka kohë në fakt që në tregun tonë qarkullojnë me qindra shurupe kolle. Dhe me fillimin e kollës prindi i drejtohet farmacisë që të marrë një shurup kolle. Në fakt trajtimi kollës në vetvete nuk ka sens, nuk ka logjik trajtimi kollës. Kolla është normale tek fëmijët, nëse ajo do të i kalojnë për masat e saj, fëmia do të ketë dhe interesim të gjendjes përgjithshme, pra kolla do të cënojë jetën e përditshme të tij. Atëherë duhet drejtu te mjeku, në mënyrë që të kuptohet shkaku dhe
nuk trajtohet kolla si simptom, se kolla nuk është smundje, por trajtohet shkaku i kollës. Nëse ajo është ngjyra e spektoratit, se si nëse është e njom, po. Kozgjatja, timing is everything, thon. Koha është gjithçka, i tregon gjitha. Në shumicën e rasteve janë episode bronkitesh akute, të cilat nuk ka nevojë për asnjë lloj mjekimi, është një koll që i kalon vet. Dhe shumë më shumë se një shurup që mund të marrin në farmaci, se nuk bëri punë një shurup, të marr një tjetër dhe zakonisht kur vin tek ne, metodat e dikurshme. Po, atëherë, metodat e dikurshme kanë qenë qep në këmbë, të flenë gjithë natën me këmbë të lidhura me qep të grira, një. Po. Nuk e di vlen akoma apo jo? Jo. Edhe kjo nuk qëndron. Sarqafot e lagur, napat te koka e krevatit për të hidruar ambientin, që nat koka qen ndryshe, kanë qenë stufat, po besoj që lagështia e ajrit është baza të gjenë mënyrat, ajrosja në mëngjes pasi zgjohet. Po të marrin frymë më shumë me hundë se sa me gojë. Po, patjetër, mos. Sepse ciliet e hundës nuk janë apo jo. Në fakt, të mos studimet japin dorën shumë. Studimet e deri tanishme nuk kanë arritur që të bëjnë korrelacione kaq thella me qepet e këmbë. Po për qepën duke konsumuar? Por. Pse jo? Por ajo që studimet thonë që një lugë mjaltë është shumë eficiente se sa çdo lloj shurupi që shitet over the counter në farmaci. Po, në një vjeç nuk mund ta marrim mjaltin. Jo, po në një vjeç nuk ka koll. Në një vjeç një koll është kryesisht e rrugëve të sipërme, është kryesisht nga sekrecionet e hundës, kështu që një tualet i mirë nazal, lirimi i hundës shërben edhe për qetësimin e kollës, edhe për një frymarrje më të qetë, edhe për një ushqyerje më të mirë. Që kjo do ishte mjaftueshme. Që qumshti trash mukusin, apo sekrecionet nazale dhe sekrecionet të mushkrive, dhe më thëmë produktet me bazë që më shtetë, me bazë, po, me bazë jo, nuk ka derit. Jo, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Bje po shtetari. Okay, atëherë suprat, me bazë po. Perime, apo me bazë mishi, apo pule, si preferohen në të smurët me... Ne në pediatri kemi karakteristik që çdo grup mosh ka atë specifike në vetë, dietën e vetë. Është shumë interesante dhe mënyra alarmia se si ndryshon, siç ndryshon formula e gjakut nga një fëmijë një ditë, një javë, një muaj, tre muaj, një vjeç, dy vjeç, pesë vjeç, pra janë grup mosha të ndryshme të cilat kanë karakteristikat e veta në ushqyerje, por ajo që do të thoja është që tek një fëmijë i smurë ka rëndësi kalorazhi. Na intereson që të marrë një kalorazh të mirë. Kalorazh do të thotë që të ketë protein brenda, që të ketë mishin, që të ketë perime, që të ketë karbohidrate, të ketë gjitha në mënyrë të dhe të hidratohet. Kjo, të ketë një dietë të shëndetshme, mos ketë ushqime nga ato që cilat nuk duam t'i përmendim, sepse... Jo, të mos i përmendim fare. Sa është sasia e ujit që duhet të pijë një fëmijë? Normalisht dhe kur është i smurë me temperaturë, a ka ndonjë kufi? Nuk ka kufi, mjafton që të pi lëngje dhe t'i ofrohet sa më shumë që të mundet. Praktikisht organizmi ka vetë rregulluar ato hormone që stopon, por momentin kur është i ngopur, sepse janë receptor të cilët ato e ndjejnë, dhe më thënë kur është ambienti hipertonik ose jo, pra kur ka nevojë për lëngje, por sidomos e një smur i cili humbet lëngje nga temperatura, humbet lëngje nga djersitja, humbet lëngje edhe nga mos marja e duhur, si që merë për dit, është e nevojshme që ti ofrohet sa më shumë një rindrimi mirë. Po, basë edhe me elektrolit, Sonila, apo nuk në jo, rastin e infekcioneve virale, respiratore, nuk jo, kanë. Jo, nuk është e nevojshme. Mjafton që të rehidrohet, pi normalisht lëngje frutash freskta janë të qëllushme, ose dhe vetëm ujë është shumë oke. Okay. Qajrat me mjaltë, gjitha janë të rekomanduar. Tani edhe një pyetje kemi tjetër, se të gjitha vijnë nga ato që ne shohim, çfarë kërkese kam më shumë në këtë periudhë, çfarë pyesin njerëzit më shumë për të bërë në këtë periudhë. Vitaminat, a është e vërtetë që nëse përdorin vitamin C në ditët e para të smundjes ulen simptomat e smundjes, shfaqet më pak i dëm me më pak komplikacione viroza apo jo? Sa rol kanë vitaminat? A duhet i përdorin? Se shohim edhe një rritje të madhe dhe abuzime një farë mënyre me vitaminat në këtë periudhë, si te fëmijët dhe tek rriturit. Po a duhet apo jo? Jo vetëm C, por edhe jo vetëm C, po po, të gjitha, kompleks, po. Magnez. Po nga që pyetja është që të marr vitamin C me K, me D, se jam duke i pirë, mi ka sjell. Tezja, daja, të gjithë sjellin diçka dhe ato që sjellin janë vitaminat. Është bërë kjo mania e madhe për të pasur vitamina pa tjetër me vete, a duhet apo jo? Është e vërtet, aq sa ndonjëherë edhe kur nuk përshkrojmë në receta vitamina, vinë të alarmuar, doktoresha më kishë nuk mjekim pa vitamina. Po? Në fakt, vitamina nuk është terapi.
Vitamina normalisht fëmia i merr nëpërmjet dietës ushqimore, ajo e cila studimet thonë që është e domosdoshme jo vetëm kur je i smur, por edhe i shëndetshëm, është vitamina D. Ajo që është vënë re vitet e fundit është që ka një deficit vitaminës D. Jo tek fëmijë, tek gjithë shtresat sociale. Është vërtet, po. Edhe në mes Parisit, në shtresat më të pasura, të cilat kanë mundësi që të përdorin, si më thon, maksimumin e një diete të shëndetshme, është vënë re deficiti i vitaminës D. Pra, nuk mjafton as dielli, as dieta, sepse për të pasur një nivel të kënaqshëm të vitaminës D, është e nevojshme që të konsumohet azën peshku 8 ose 9 herë në javë. Po sa e mundshme është kjo për një familje? Të cilët dy prindër të cilët punojnë për një fëmijë i cili shkon në qerë dhe në kopë, kështu që është thuajse e pamundur. Prandaj deficiti i vitaminës D po vihet re të gjitha grup moshat, jo vetëm tek fëmijët, por edhe tek triturit, jo vetëm tek ato që jetojnë në zona ku s'ka shumë diell, por edhe nga zonat e bregdetit, në momentin kur bëjmë matjen e vitaminës D del një nivel i ulur dhe studimet thonë që ulja e vitaminës D ul imunitetin dhe nxit predispozon për infeksione të ndryshme respiratore të shpeshta. Prandaj është e këshillueshme që të merret vitamina D si suplement në mënyrë të vazhdueshme, sidomos gjatë stinës së dimrit. Mendoj vlen të shtojmë që gjithmonë në kontroll të mjekut, sepse vitamina D është thjesht një vitaminë, është një hormon. Një hormon. Dhe duhet pasur parasysh dhe ekspozimin në diell pa krem mbrojtës i zonave që janë më pak të rrezikuara, për shembull pëllëmbët e duarve ose shputat e këmbëve. Siç vepronim dikur për mbylljen e fontanelës, që fëmia merrte dielli nëpërmjet shputave të këmbëve dhe pëllëmbëve të duarve. Unë i pëlqej ato metodat e vjetra dhe fakti që në këtë periudhë që çdo gjë ka evoluar dhe cilësia e kremrave mbrojtës është rritur dhe njerëzit mbrohen shumë nga dielli, në këtë mënyrë shmangin dhe thithjen e vitaminës D. Ne kemi diçka të gjithë që vitamina D është ulur kaq shumë në masë në të gjithë botën, pavarësisht vendit ku jetojmë. Ndoshta mund të jetë lidhur dhe nga një supermbrojtje që ne bëjmë. Një jetë intensive të lidhur me teknologjinë, sepse edhe personat që jetojnë afër buzdetit, përsëri nuk është se shijojnë detin, shijojnë. Po, po tjetër, jeta sedentare, do më thënë praktikisht, jeta është bërë shtëpi, makinë, punë, do më thënë ambjente të mbyllura të gjitha dhe ekspozimin diell është minimal në fakt. Do më thënë mesajë është tisni sa më shumë në ajër të pastër. Pusheuni sa më shumë. Mos keni frikë nga i ftohti, se i ftohti nuk të ftoh, viruset janë si në dimër, si në verë. Pa tjetër, jetojnë me ne tashmë. Por në stinën e dimrit, për shkak të kushteve klimaterike, mbylljes në ambientet të mbyllura, kontaktit më të shpesht me njëri tjetrin për shkak të periudhës më të gjatë që qëndrojnë bashkë, shtohet dhe sëmundshmëria. Pa tjetër, gjithmonë ka vend për kujdes, jo për frikë, as për alarm, as gjë, ato tashmë janë mes nesh, viruset. Po, do t'jenë, sa t'jenë. Janë 200 lloje viruse, kështu që në mos njëri tjetri do na zër. Por ka vend aktivitet fizik sa më shumë për të imposhtur këtë virus. Edhe për fëmijët, ëh, vlen sigurisht, duhet të dalin, të luajnë. Patjetër, edhe kur janë, edhe kur janë të smur, jo vetëm kur janë të shëndetshëm, ambientet e hapur janë të këshillueshme. Mos keni frikë nga rrufa, do. Edhe nga virusi. Doktoresha, ju falenderojmë, ishte shumë e këndshme kjo bisedë me ju sot. Faleminderit. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë dhe për mua suksese dhe mbarësi. Faleminderit tuaj. Mbas edhe ndonjë takim tjetër për viruset po, tjetër. E tjera dhe për gjërat e tjera që kemi alergji bronkiale që është shumë e rëndësishme. Sigurisht alergjia është prezente gjithmonë. Alergjia, riniti alergjik na fillon tani, riniti stinor, polenet. Po, po. Çdo stin ka të vetat. Po. Dhe dera jonë është e hapur në çdo stin, kështu që faleminderit. Jeni e mirëpritur. Faleminderit. Kënaqësi. Deri në takimin e radhës. Po. Miropafshim. Miropafshim.